Mirëmbrëma shikues të nderuar, jeni me edicionin informativ të orës 22. Klan Maqedoni shpreh shqetësime të thella nga gjuha e urreqës së sekretarit televizies Besa Adnan Azizi, drejtuar emisioni Debat Plus të Ermal Pandurit, televizionit Klan Maqedoni dhe opinionistëve dhe gazetarëve nga Kosova e Shqipëria. Klan Maqedoni pret përgjigje nga drejtuesit e koalicionit Vlen nëse ndaj qëndrimin e Adnan Azizit dhe nëse do të distancohen nga gjuha e tij e urreqës. Adnan Azizi, eksponent i lartë televizies Besa dhe opozitës shqiptare Vlen, ka adresuar akuzat të vrashta dhe brutale ndaj emisionit Debat Plus të Ermal Pandurit, televizionit Klan Maqedoni dhe opinionistëve dhe gazetarëve që morën pjesë në debatin e mbrëmshëm, që erdhi si rezultat i bashkëpunimit midis udhëhecit Ermal Panduri dhe televizionit Klan Maqedoni. Ai përmes një postimi në Facebook, duke shfaqur gjuhë të urreqës ndaj Klan Maqedoni dhe gazetarëve dhe opinionistëve nga Kosova, pretendon se ata janë të korruptuar nga BD-ja. Madje implikon edhe Kosovën në këtë sulm brutal. Keni mbledhur mediat, gazetarët dhe analistët më të padëshiruar në mbar Shqiptarinë, tek të cilët derdhni shuma milionshe për të larë mendjen e qytetarëve. Por keni bërë gabim shumë të madh sepse keni dështuar që në fillim ju po mundoheni të fitoni me ata të cilët po paguhen vazhdimisht nga kundërshtarët politik të Albin Kurtit dhe Vetmend Nosjes. Thuhet në postimin në Facebook të Adnan Azizit të Besës. Klan Maqedonia rikujton zotri Azizit se në emisionin Debat Plus të Ermal Pandurit kanë defilnuar dhe eksponent të koalicionit Vlen, sikurse Arben Taravari dhe Izet Mexhiti. Aq më tepër, kanë marrë pjesë edhe në paremisionet e gazetarëve nga Kosova e Shqipëria, që vazhdimisht sulmojnë me gjuhë të urreqës nga eksponent të këtij koalicioni. Po, ja rikujtojmë zotri Azizit, pjesëmarrjen e Arben Taravarit në Opinion, të Blendi Fevziut, por edhe në Rubikon të Adriatik Elmendit. Zotri Azizi, atëherë, në shërbim të kujt ishin këta gazetarë? Adnan Azizi po sulmon vrazh televizionin Klan Maqedoni, Blendi Fevziun, Berat Buzhalën, Adriatik Kelmendin, Ermal Pandurin, Lirim Mehmeten, Imer Mushkollën, Nuri Bexhetin dhe të tjerët. Klan Maqedoni shpreh shqetësim të thellë nga tentativat e eksponenteve të koalicionit Vlen për të imponuar ndasim midis shqiptarëve në Maqedoni të Veriut, Kosovë dhe Shqipëri, dhe nuk dëshirojmë të besojmë se këtë qëndrim e kanë edhe drejtuesit të koalicionit Vlen. Andaj, u jemi drejtuar të gjithëve drejtuesve të këtij koalicioni, nëse ndajnë qëndrimin e zotri Azizit dhe nëse distancohen nga fjalori i tij. Kërkojmë nga zoti Arben Tarabari, Bilal Kasami, Afrim Gashi, Izet Mexhiti dhe Bekim Qoku, si drejtues të opozitës shqiptare dhe bashkëpartiak të Adnan Azizit, që të dënojnë dhe të distancohen nga sulmi brutal dhe shpifjeve skandaloze ndaj televizionit Klan Maqedoni, gazetarve, opinionistve dhe autorve të programit. Klan Maqedoni gjithashtu kërkon nga shoqata e gazetarve, agjencia e medjave, kolegët nga mediat e tjera, të dënojnë ashpër gjuhën e urreqës dhe sulmet e vazhdueshme ndaj Klan Maqedoni, gazetarëve, opinionistëve dhe autorëve të programit Debat Plus. Adnan Azizi të kërkoi falje menjëherë për të gjitha shpifjet dhe akuzat e bëra në postimin e tij në Facebook, në të kundërtën do të përballet me padi në gjykatë. Kovacevski, Spasovski, Lukarevska, Filipçe, Mitrevski dhe Petroska, bartës të listave për deputet të LSDM-s në 6 zona zgjedhore. Lideri LSDM-s Dimitar Kovacevski ka bërë publike bartësit të listave për deputet të LSDM-s dhe koalicionit për zgjedhjet parlamentare të 8 majt. Pritet që listat zyrtarisht të konfirmojnë në Kongresin e 28 partijak. Me mesazhin nga këtu nis fitoria, Kovacevski duke ju drejtuar opinionit para pjesës së mbyllur të Kongresit, prezantoi rreth 10 shtyllat kryesore për punën e LSDM-s në 4 vitet e ardhshme. Prvo, evropski plati i životen standard. Второ, достоинствен живот за пензионерите. Трето, подршка за младите. Новата влада на СДСМ ќе обезбеди по 200 евра месечно во првите 12 месеци за секое прво вработување на лица до 26 години. 4. Силна домашна економија. 5. Модерна европска инфраструктура. 6. Европско земјоделство. 7. Европско образование. Гарантираме безбедност и сигурност за учениците. 8. Чиста енергија и поевтина струја. 9. Повеќе европски фондови за македонската економија. 10. Заедно во Европа. Завршувањето на преговорите со Европската унија до 2028 година и членство до 2030 година.
Lista e plot e LSDM-s të është komentuar edhe nga VMRO-DPMN-ja. Sipas deputetit Dragan Kovaçki, bëhet fjalë për një vazhdim të zbet të krimit dhe korupcionit. Ništa nema da se kaže dopunitelno za njih, tije se samo jedno bledo prodlženje na... Nuk ka se çfarë të thuhet, janë vetëm një vazhdim i zbet i krimit dhe korupcionit dhe të nënshmimit të dignitetit të popullit Maqedonas. Si shihet në njësin zgjedhore numër 3, me siguri do të jetë zëvendës kryetarja e LSDM-s, personi implikuar drejt për drejt në tradhtit e popullit Maqedonas. Person i cili nuk prevenon, respektivisht nuk ka qenë zëshme në pjesën e vjedhjeve dhe nënshmimit të Maqedonisë. Në periudhën e kaluar, të gjitha skandalet mund të lidhen drejt për drejt me personin e dytë në LSDM. Partia Demokratike Shqiptare mbajti kuvendin qendror, ku ka diskutuar për koalicionet parazgjedhore. Kuvendi Partisë Demokratike Shqiptare i ka dhënë dritë jeshile Mendu Thaçit që të bashkohet me Frontin Evropian që udhëhiqet nga BDI-ja. Kreu i PDSH-s Mendu Thaçi në Debat Plus në Klan Maqioni bëri publike se të hënën nënshkruhet marrëveshja me BDI-n. Në nëma të ndëruar shikues të Klan Maqedonisë, nisim këtu një rrugëtim të ri. Debat Plus me Ermal Pandurin vjen në Klan Maqedoni çdo të marrë dhe të prente, me të ftuar dhe analist, por edhe me ekskluzivitete. Tema diskutimi, pa dyshim se do të qenë zgjedhjet e dyfishta në vend. I ftuar i par, kreu i PDSH-s Mendu Thaçi bëri publike marrëveshjen me BDI-n, por jo vetëm. Po sot unë dhe zotë Ahmet e kemi mbyllë marrëveshjen. Do më thënë ka koalicion. Po, do të jemi në koalicion zgjedhje ardhshme. Marrëveshja do të nënshkruhet në publik ditën e hanë në ora 12 në Pallatin e Kulturës. Kemi pas biseda të gjata. Kjo është një ide e zotit Ahmetit që ka afërsisht 2 vjetë. Si pas profesorit dhe analistit Nuri Beqeti, marrëveshja që do të nënshkruhet është në favor të shqiptarve. Bota shqiptare në Maqedoni po bëhet në dy bloqe. Një blok i Vlenit, që ideja e tyre është e lezushme, ata kanë marrë rrugë, jenë në paranegocim me partinë matë madhe Macedonë, opozitare VMRO. Pa e sigur që se bënë njëtë në BDI-ja? Ata i kanë darë dhe postët krejtë këtë e kanë ba planin krejtë. Analisti Lirim Mehmetaj nuk dëshiron që shqiptaret e Macedonisë veriut si që tha të bjenë në kurthin që kanë rënë shqiptaret e Kosovës për t'i haruar sukseset e më pashme. Një ide në Maqedonisë kësha pas dëshirë me i pas shqiptartë të përhum pas një ideje korupcioni gropa në rrugë e me harru për sukseset e mdhaja që i kam pas që to 20 vjetë. Maqedonia Beriu gjendet në udhkryq tha analisti Imer Mushkolaj, a i përmendi implikimin e kurtit në zgjedhjet në Maqedoni, duke shtruar çështjen se si të bëhet dallimi midis kurtit dhe shtetit të Kosovës. Zoti Thaçi, thua di unë ka një qëndrim se Albin Kurti nuk e përkra partit këto opozitarët në Maqedoni, po këto përpiqen që ta tërheqin Kurtin dhe ta bëjnë pjesë fushatës të një, nëse nuk ga bëjnë. Involvimi, zotë Mushkola, i qeverisë Kosovës dhe i kryeministrit, është i dëmshëm për vetë Kosovën, jo për mu. Nëse Albin Kurti e zorë dhe në fund, atëherë vinë këtu edhe PDK-ja, vinë edhe Partia Socialiste, vinë edhe Dirama, vinë edhe neve në vendosin atë kuror që na e shëndisin slavët se një 100 vjetë të fundit. Pas së zgjedhjeve të fundit, Thaçi paralajmëron se Maqedonia do të përballet me një situatë politike serioze. Ai shpreh shqetësimin se tendenca e bëmëror dhe pëmënes për të formuar qeveri me grupacionet e vogla do të sjellë një krizë të madhe politike. Partia Demokratike Evropiane Arianit Hoxhës do të jetë pjesë e Frontit Evropian. Klan Maqioni mëson edhe pozicionimin e antarëve të kësaj partie në zonën 6 dhe zonën e 2 zgjedhore. Edhe partia e Arianit Hoxhës, Partia Demokratike Evropiane, do të jetë pjesë e Frontit Evropian të prirë nga BDI-ja. Të hënën e të tovë, do të firmoset marrëveshja me koalicionin me PD-n e Arianit Hoxhës, por edhe me PDSH-n e Mendu Thaçit. Klan Maqedonin nga bërime e brenda partijake njofton se Arianit Hoxha do të renditet i 11 në zonën e 6 zgjedhore, kurse Bastri Bajrami i 5 në zonën e 2. Rikujtojmë se të hënën, kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, së bashku me kryetarin e Lëvizjes Populli, Skënder Xhebi Zeidi, firmosën marrëveshjen e koalicionit, me qëras filloi themelimi i frontit të madhe Europian, në të cilin pritet të rështohen edhe partitë e komuniteteve tjera në vend.
Ende nuk ka një vendim të gjykatës me të cilin do të përcaktohet se kujt i takojnë vulat Aleancës për Shqiptarët, Arben Taravarit apo Ziadin Selës. Taravari tha se pala tjetër vazhdimisht bën kërkesa që të ndërojë gjykatësi dhe se fundi po kërkon edhe ndërimin e gjykatësi të tretë. Se sa i përket listave për deputet, ai është e i gatshëm që t'i nënshkruaj propozime që vinë nga Sela, nëse dalin ato vetë në zgjedhje. Nduket se shkohet të kërkohet gjykatësi cili u konvenon atyre, po mos lodhen pasi të ketë ankesë përsëri, duket si një dramë që nuk është mirë. Në qofë se duan dalin vetëm, unë thash se jam i gatshëm, veç t'i sjellin listat, t'i nënshkruaj listat, t'i dërgojnë në KQZ. Nuk isha desh Bashkëpartia Akademia, as pak që t'jen listat përbashka me Ali Ahmetin dhe Mendutaq. Taravari të heq dorë nga skenaret e Mickovskit dhe VMR dhe PMN-s. Thirrja vjen nga AŠ-ja krahu i Selës, nga ku i thonë jo propozimit të Taravari dhe Mickovskit për kushtetut qytetare. Dënojmë në formë të prerë deklaratat e nxitura fillimisht nga VMR dhe PMN dhe të plasuara së fundmi edhe nga Arben Taravari për kushtetut qytetare dhe për fshirjen e bashkësive etnike nga kushtetuta, thuhet në reagimin e AŠ-s krahu i Ziadin Selës. Shkas për këtë reagim është bërë paraqitja publike e Taravarit në intervistën për portalin Info. AŠ-ja krahu i Selës ka shpërndar videon duke theksuar se Taravari me deklaratat e këtilla dëshiron të bëj me shtetin atë që nuk arriti të bëj me Aleancën për Shqiptarët kur propozonte që ta riemërtoj si Aleanca për Qytetarët. Ky propozim na kthen 25 vjet pas, fshin shqiptarët dhe të gjitha të drejtat e garantuara me kushtetut, shfuqizon marrëveshjen e Ohrit, ndryshimet kushtetuese për barazitë të shqiptarëve, ligjin për përdorimin e gjuhëve, mekanizmin e badenterit, përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe shumë të drejta të tjera të fituara në dy dekadat e fundit. AŠ-ja krahu i Selës në reagim duke rikujtuar se në ndryshimet kushtetuese të vitit 2018 ishte kushti i Aleancës për Shqiptarët heqja e termit qytetarët që jetojnë sepse i bënte Shqiptarët banor të përkohshëm, i bën thirrje Taravarit që të heqë dorë nga skenarët e rrezikshme të Mickovskit dhe VMR-s dhe siç thonë të mos vejë dorë në të drejtat e shqiptarëve për të arritur qëllime karieriste personale. Armata e Maqedonisë së Veriut ka vazhduar në ditët e hapura, duke shënuar 4 vjetorin e antarësimit të vendit në NATO dhe 75 vjetorin e themelimit të aleancës. Ditët e hapura sot janë prezentuar në Shkup dhe Ohër, kurse përfundojnë nesër në Kërçov. Qytetarët e Shkupit në stadiumin ushtarak patën mundësi që nga afër të njihen me pajisje dhe automjetet e armatës, në mesin e të cileve dhe automjetet e reja të blinduar e JLTV. Me stërvitje u prezentuar Rangerët, por edhe forca speciale Batalioni Policisë Ushtarake, Qendra Ushtarako-Mjekësore, Vingu Ajror dhe Qendra Armatës. Kolonieli Vasil Mitevski nga Komanda për Operacione ka theksuar se antarësimin në NATO është shumë e rëndësishme për aspektin e sigurisë, por edhe për bashkëpunimin me aleatët. Ditë e hapur armatës organizoi në kuadër të shënimit të 4 vjetorit të antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO dhe 75 vjetorit të themelimit të aleancës. Deri tani janë organizuar 5 ditë të hapura në Strumicë, Kavadar, Shtip, Tetov dhe Prilep, kurse për nesër është të caktuar dita përfundimtare me prezantim në Kërçov. Misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR, ka thënë se gjendja e sigurisë së Kosovës është e qetë, por e brisht, si dhe u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të përmbahen nga retorika përshkallëzuese dhe ndarëse. Këto pamje të publikuara nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ku shihen njësit speciale të ushtrisë së Serbisë, janë në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në afërsi të fshatit Banj të Zubin Potokut. Në një konferencë për media, kryeministri Albin Kurti tha se forcat e armatosura të Serbisë janë duke realizuar shërbimet e rregullta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime të qëllimshme në afërsi të kufirit me Kosovën. Pra ata po vinë atë zonë sigurisë shumë afër kufirit, ku praktikisht nuk ka nevojë as për dronës, as për dylbi për të parë me njëri tjetrin. Nëse dëshirojmë normalizim të marrëdhënieve, ushtria rrin kazerma.
nuk vjen të kufiri ushtria, as ushtarët, as automjetet ushtarake. Por, dhere në orën 16, dhe më thonë, duket që dita e sot më do të jetë ndryshe prej asaj të djeshmes. Ndërko ka reaguar sekretari i shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes së Serbisë, Nemanja Starović, i cili ka thënë se ato patrullime ishin të rregullta. Alarmizmi i pabazë i shërben shumë mirë qëllimit të Kurtit, pasi i shpërqendron vëmendjen nga vuajtjet e popullit serb në ngrushtin e tij të hekurt dhe përshkruan Kosovën si viktimë të ndonjë pushtimi të imagjinuar që nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodhë kurrë. Për të përsëritur edhe një herë, me zë të lartë dhe qartë, forcat e armatosura serbe nuk kanë hyrë kurrë në territorin e Kosovës pas vitit 1999 dhe nuk do të hynë kurrë derisa të lejohet nga KFOR-i, siç parashikohet në rezolutën 1244 të OKB-s. Në një përgjigje me shkrim për TV Klan, KFOR ka thënë se situata në Kosovë është e qetë, por mbetet e bresht. Ka thënë se ka dislokuar 1000 trupa shtesë e ka tërëfishuar numrin e patrullimeve pas tensioneve të fundit në veri, e që i mundson misionit të monitorojë nga afër çdo zhvillim të rëndësishëm të sigurisë dhe të përgjigjet të gjitha situatave që ndikojnë në një mjedis të sigurt. Ne besojmë se të gjitha palët duhet të përmbahen nga veprimet përshkallëzguese dhe retorika përçarëse dhe të angazhohen në mirëbesim në dialogun e lehtësuar nga BE. Thuhet në përgjigjen e KFOR-it. Në konferencë, Kurti u pyet edhe për zgjedhjet e reja për të cilat tas është i gatshëm vetëm nëse votojnë për shpërbërje të parlamentit, ndërsa nuk është për rrëzimin e qeverisë e as nuk do të jap dorëheqje. Thotë se dialogu nuk është prioritet i qeverisë. Këto ishin edhe lajmet e përgatitura për sot. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.